Mirë mbrëma. Qeveria që ai udhëheq aktualisht po ballafaqohet me mungesë numrash dhe me kërkesë për zgjedhje të jashtëzakonshme. Por Ramush Haradinaj duket i qetë përballë këtij realiteti dhe i sigurt që mund të vazhdojë tutje. Pak ditë pas i shënoi sukses me kalimin e demarkacionit, të cilin vetë e kishte kundërshtuar si opozitor, kryeministri i Kosovës kaloi nëpër dy situata problematike: arrestimin e Marko Gjurić dhe deportimin e 6 shtetasve turq. Për të dyja rastet, tha se s'kishte informacion, ndërsa opinioni e pa sikur ai në realitet po udhëhiqej nga presidenti Hashim Thaçi. Kryeministri Haradinaj sonte e kemi në pressing, bashkë me analistët Astrid Gashi dhe Berat Buzhala. Do të tentojmë të marrim përgjigje për shumë çështje që e kanë karakterizuar qeverisin e tij për këta 6 muaj. Zoti kryeministër, mirëmbrëma, mirë se erdhët në pressing. Mirëmbrëma, Leo, mirë se gjoj. Berat, Astrid, mirëmbrëma. Kryeministër, fillimisht duhet më na dhënë përgjigje një çështje që goxha ka çu plumën sidomos në komunitetin e gazetarëve. Tha që jeni shantazhuar prej mediave të caktuara. Apo na tregon për cilat media bëhet fjalë? Ai e interesua? Po. Mos po të të dënoj emisionin. Jo, se nalim. Nuk kam për të emra konkret, po e lo me kaq. A i kemi në tavolina jo? Po nuk e di përbesh, si më bogati për këtë përgjigje. Okej, mirë, po kalojmë këto. Zoti kryeministër, apo ndiheni kryeministër i plot fuqishëm? Dyqysh. A ka probleme në qeverisje me qenë se duket që nuk jeni thjesht ju kryeministër, ka interferenca edhe prej presidentit, edhe prej partnerëve tjerë të koalicionit? Në jetë me zogut që shpahon një mbeti 2 milion mëretve, më ka bo përshtifje, fa detyrat qeverisje ju shtraj, i kry. Pra që amri me i pranu, se janë shumë të akumulume, edhe nuk kam pengesha me i kry ato që une i pranoj, që i marë, po nuk po mri bashkë në gjitha më kyqë, për shkak se ka akumulim temave, ka një kohë që temat janë akumulu, edhe vetë teu tajtimi çdo teme është voluminazh. Nuk po shkon as thjesht, nuk po shkon as lehtë derisa po e nxjerr në dritë. Si është mundur, zoti kryeministër, që në aksionin fillimisht ato për domethënë arrestimin e Marko Gjuriçit, ju u tha që nuk keni pas informacione për aksionin e policisë? A ka një sabotazh struktura policore ndaj jush? Jo, nëse thuni që ka thonë tjetër kush, tregom një kush ka thonë që s'kom pas. Në fakt, reagimi ju i ka ardhur i vëndshëm, edhe fillimisht nuk është dukur që në fakt u lënë më kuptu që presidenti është ai që po heq komplet aksionin. Po, kjo do të reagimi jam ka tek nesërmen. Po. Edhe ato mas të takimit listës serbe në Beograd. Ama nuk besoj që ka pas qytetarë të Kosovës që i ka interesu pak tema, që se ka ditë që ka ndodhur në veri, pej një natë për para. Pej dilës mëramje, dhe në arrestimin e Gjuriçit e përmbylljen të operacioni, edhe unë kom qenë djeni, s'muj me mshef. Unë se kom prit me minuta kur arrestohet Gjuriçi, se thonë dhe kom shpresu që nuk lajmërohet. Kem marrë informacion që është dikun atje, po kom shpresu që s'den publiket, nesër në zgjidhet ajo çështje, ai ka dalë në publikat det, policia s'ka pas zgjidhje dhe po s'me arrestu. Apo përzihet punën e ju i presidenti Hashim Thaçi? Mos po përzihet kryeministri punën e presidentit, sa ajo është president i gjithfuqishëm. Në dy aksion u duk që presidenti... Hala s'kom rrinë në kufit në mes punës teme dhe punës presidentit. Hala si kom haque ato që i kom tavolin, që atëherë me këqyrë që po bënaj. Unë po kom njafun, që po pitoj mu kysh në ato, kush më rrinë këtë vend me punu në i punë të mirë, nëra ju rritë, nuk kom të lashe. Presidenti ka pas rol edhe në formimin e qeverisë, në fakt. Në një mënyrë ose në një tjetër. A duket që kjo në fakt këtë rast po shfrytëzon ai? Vërtet që ka qenë përkrash, besoj nuk është marrë me thonë, i të arriturave nacionale në vend, edhe ajo nuk më që është diçka e keqe përkraja për me pas institucionin në vend pas një blokade. Nuk kom vrejtje në presidentin, unë personalisht. Nuk di që për shkak se kisha pas vrejtje që kur unë kisha nxjerrë një temë tavolin, ta më në nxjerrë une, edhe ajo merr me vote. Unë ende s'kom rrinë atë situatë. Do të thonë, shumë kom tema në tavolinë, sa që s'më rri me faqë që ka po presidenti. Qatë shumë kemi tema ne, sa që gëzohna kur të merë nëjë tema dhe të kryjë nëjë punë. Unë ju kom thonë edhe disa herë që i kom lutë edhe ta dhe tjertë,
politikën e jashtme rajonale, do temat. Ndoshta jo më marrë me këto punë të policisë. Po, të gjitha në shemërin, me i kry kushmërin, bravo i kohë, pse? Që se e leo kushtetuta, drejta ligjore, se s'pan me bogavime të tila, po, që që nuk është, letë punojmë, nuk o punojmë këtë vend për një kohë, letë punojmë, pse jo. Astrid, a e duket kryeministi i lirë në punën e tij si kryeministër, pra? Tash këta 6 muaj që është. Po, sigurisht është i lirë, por nuk e di sa shfrytëzon lirinë e tij, në kuptimin e zbatimit kompetencat veta. Çfarë shihet në këto 3-4 muajt, unë do të pajtohesha me kryeministrin që ndoshta ky nuk i ka dhënë detyra presidentit, ose presidenti ka marrë detyrat veta me i kryen veti, po nëse e shohim 3-4 temat të cilat janë zbatuar dhe kanë marrë më shumë të kohë në kësaj qeverie, janë temat të cilat i ka nisë presidenti. Ty e përfshi këto demarkacionin. Pra nëse nuk e kemi një president i cili po ndihmon qeverinë, atëherë momentalisht në këta 3 muaj kemi pas një kryeministër i cili ka qenë në funksion të temave të cilat i kalon presidenti i sotshëm Hashim Thaçi, dikur kryeministër përfshi demarkacionin e disa çështje tjera. Në anën tjetër, nëse e shohim muajin e fundit, ne e shohim që dinamikën e qeverisë në Kosovë, posaçërisht këto që ka të bëjë me rajonin, po edhe me tutje, nuk është ka udhëheq qeveria e Kosovës, është ka udhëheq presidenti të shfrytëzuar mekanizmat e tij ligjor. Dhe shtrohet pyetja pra këtu në këtë vend. Momentalisht kush po qeveris më shumë? Po qeveris presidenti i Kosovës apo kryeministri i Kosovës? Cila është përshtypja juaj? Përshtypja ime tash nuk po them që zoti Haradinaj nuk qeveris me qeverinë, po temat e mëdha është duke imponu presidenti i Kosovës dhe duket sikur në fakt agjendën politike të Kosovës po e imponon presidenti dhe jo kryeministri. Madje po imponon në disa raste edhe pa pajtimin e kryeministrit. Kryeministri duhet na tregoj, po sigurisht që ka qenë edhe pa pajtimin fillimisht pa pajtimin e tij aksionin në veri. Ai spektaklin veri me Gjuriqin. Do të na konfirmojnë nëse është po apo jo. Pra është një farë lloj anashkalimi, ndonë se ka kompetenca presidenti në drejtim. Gjithashtu e kemi edhe pikën e dytë, aksionin se nuk është hajgare me u lidhë në geopolitikë dhe me bë aksione të tilla që janë bë me arrestimin e 6 turqve. Pra kjo tash e te kalon rajonin. Kjo shkon me komunikum me botën totalisht, e ki një aksion që ne ka udhëheq kryeministri presidenti kryen vete tash në këtë rast pa njoftu fare kryeministrit. Domethënë nëse rastin e Gjuriqit ka qenë njoftuar kryeministri, po nuk është dëgjuar zoni i tij shumë fillimisht. Në rastin e dytë, ku i te kalon në kufit, kemi pas një veprim presidentit që është pa njohurinë e presidentit e kryeministrit, po edhe të partnerëve të koalicionit në këtë rast. Dhe nëse i shohim gjitha këto, çka pi mbetet kryeministrit me bë? Po i mbetet me i kry disa punë shumë më të vogla, ndërsa gjitha punët e mëdha po i imponon kryetarit. Jam i gatshëm me pas replika pe kryeministrit nëse ofse e kam gabim ose në po çështje të fajtohet apo jo. Edhe me dhënë koment po edhe me bë pyetje. Këto gjitha janë pyetje komente bashkë. Shumë mirë, ko ka i mesjani mirë, unë për ju ndëgjaj edhe po mësoj shumë çka. Një pyetje direkte zoti Haradinaj, ja keni mas konferencës për shtyp që e pati ju pasi që ndodhi deportimi i mësuesve, mbajti një konferencë dhe presidenti Thaçi. A keni përcjell konferencën për shtyp zoti Thaçi? Jo. Ai ka deklaruar që ju sulmoi ju dhe zotin Veseli në mënyrë direkte, tha mos dalin, më thonë nuk e di. Tha se po më shefen, tha. Poshtit. Edhe tha që aludoj edhe një. Pastaj erdhi përposh këtë pali edhe ju takoj. Edhe ju sulmoj për Milan Radojčićin. Tha Milan Radojčić orë këtu, tha krejt e din që u kanë këtu, tha di edhe ku kanë nejt. Pra qysh përjetoni zoti Haradinaj, përveç pra formës cinike të përqeshjes zotit Thaçi. Cili është përqeshja ato? Jo, ose neve, insistimin tonë për një ditë. Po folim për tema. Po, për tema, pra, nuk e di. A keni komuniku me zotin Thaçi, me presidentin Thaçi, për qëto probleme? Qëni, zotin Thaçi një për natë 7, dikon, edhe zotin Veseli, prej atër. Në punë jam veç 7 muaj me ta, në punë qeverisë. Kom gjetë një shtetë ndërtuar për LDK-s dhe për PDK-s. E zotin Mustafa, zotin Thaçi, zotin Veseli, këta e më pushtet që 12 vjetë. Mësë më që 20 vjetë, për natë e natësh. Unë 7 muaj jam këtë shtetë, kom marrë si musafirë, së kom pas as infrastrukturë njerëzore, as kur gjë. Edhe, që kom bërë aty, kom fillu mu ballafaqu me çdo temë që e ka ky vend. Të zotit Thaçi sa ko kryeministri, ministri jashtëm, kryeministrit Mustafa, presidentit Sedeu, prej natën natës, prej gjithë kuj.
kush do që konë këtë vend që o marrë me këtë shtetë, që ato që o kriju dhe i sot unë e balafaqaj. Nëse dikush do në më qitë mu e, si me thonë, parametrat marrëdhënieve ndërkombëtare, mas pari unë si ja kom votu presidentin Kosovës. Jo deni unë se kom qitë votën e për zotin Thaçi. Këtë vot e kanë qitë spektri politik 80 njerëz, çdo njëri që ullë në parlament, ata që kanë përkra zotin Thaçi mu bë president e tërë, edhe media nëse kanë qenë gazetarë, ose deputet, ose parti politike, kush do që ullë, ja ka bo korumin. Njoni mu pasu, si zedhë. Këtë realitet e kom gjetë, për 2 partive matë, Kosovës, PDK, BDK. Edhe qeverishin, për këtyre 2 partive. Unë e kom marrë. Qka po bëjo? Në jem deklaru që në fillim, se kom ashtru Kosovën. Kom i kry punë të shpish. Kom i gra punëve të shpish. Në qëtë konstelacion që e kem kryu, që e kem sot prezent. Ju thonë me siguri, zoti Thaçi, ku të në fërmen e emnin, unë ja do përgjigjen. Ku flet në përgjithshme, në paqa mizën në kapuq reagoj. Mos e paqa, qyri seri. Kur kom thënë për zotin Gjuric që kam qenë djeni, s'ka nevoj me rajtë. Unë që më gut me deklaru, edhe është e vërtet. Pa keni qenë pro aksionit në veri edhe çfarë kanë qenë kërkesat juve, se me qenë djeni është pak për një kryeminist në këtë rast. Shumë mirë, po e përsëris, ani se e kom thënë, po, kom qenë pra, e kom monitoru, jo marrë me këtë aksion gjithë ditën. Gjithë ditën e lume, fej, që me hanë djeles ka 19 ora, deri sa është krejt. Detajet që a du t'i frute në Prishtinë, ato, nësë më trajë që më hi atje, që është më ka interesua e fesh, po që zbatohet ligji. Si do duk pjesa kur e urdhëresha e Ministrisë Punëve të Jashtme, që çdo ditë e kanë deklaru edhe Ministri i Jashtëm dhe tjetër që ka urdhëresha i s'bo me hi. Pastaj deklarimet e Ministrit Punëve të Brendshme, që nëse vjen ai arrestohen, e këtij tjerëve, çka deshte me vonë qytetar qeverie, me qitë në diskutim, ja, zbaton e ligjin, djem, qika, polic. A duke që u zbatu ligjit, zotë Haradinaj? Pashi, A kon zbatimi mirë i ligjit, sepse në 2012 zotë Haradinaj, Vulini është deportuar nga Kosova, se kjo deportu nga ka... Ku vjodhem, tash a vjodhem? Jo, spektakli. A ka po spektakl? Po dilin tem, ka nëjë detaj që ka mujtë më bo ndrysh. Ne na kanë informu si media, ditë na kanë informu, kanë thonë peqojna në Mitrovic. Ka nëjë detaj që mujtë më bo ndrysh, po tash edhe në procedura flecore, më s'fëtajt unë si di. I din që din, ati që po shpesh si di, po një men nuk i di, që shoko më në regull policia me vo funën, po nuk më nëjë që ka pas nevoj marrë dhe në Prishtinë, pse ka ndodhë, ajo nuk e di. Duket si një pjesë e një konspiracioni, në fakt përminimin e qeverisë tuaj. Po jo s'ka nevoj ta në çështja se pse po insistojnë fakt. Nëse do na Hashim Thaçi në minutë që qeveria ka shumë lehtë. 4 deputet që aty dranisë që thotë vojë me opozitën. S'ka nevoj miro që ka se rrotull. A don me minu zoti Thaçi qeveri? Po ku di unë vetë Si se pas- ka qef. Jo, hiç nuk intereson beso. Ku ka qef vetë minon. Dëgjom, E po. mino vetën mas pari. Po çata po. PDK-n, ka drin tek mua. Taktikat e zotit Thaçi, zotë Haradinaj, disa prej neve njohëm edhe... Hani dhe juve ju ka dhim, thë mu ka dhim në herë. Jo. Am falë, s'ua vita. Jo, s'ka lidhje, jemi të hapën, me që bëjmë pyetje dhe pranojmë pyetje. Pra, me gjasaj s'po dënë me rëzu qeverinë, po dënë ju majtë pasigurt në qeveri. Hani dhe, pse jo, ata janë parti Zotë Haradinaj, politike. ju në Rubikon, unë ju kom dëgju në Rubikon intervist. Pra, ju keni thonë që të premten është marrë vendimi, dillën ju kanë tregu për Po e rastin. vërtet, se kom ditë për ndaleshën. Pra, 2 ditë, Po, 2 ditë. Me vonesë. Unë besoj jam i Po, bindur këtu se presidenti thotë që e ka ditë edhe të premten, pra nuk e ka ditë dillën baraz me ju. Është e mujshme si qes dorën që jam. Po, si pikë e parë, si pikë e dytë. Ju në Rubikon keni deklaruar për zotin Milan Radojčić që e njehni edhe e konsideroni faktor në veri. A keni deklaruar kështu? Halo po deklari qenë jo. Okej. Zoti thotë që goditi Milan Radojčićin, tha dha gjithë ata që rrinë me Milan Radojčićin. Fali dhe çam. Ju keni nejt, zoti Veseli ka nejt me to, zoti Paculli ka nejt me to, zoti Limaj ka nejt me to. Po tash a më mëllnu mu Hashimi sa që na folim në fjalë ja për Vučićin, sa i rrim me Jo, to, ja si për keni një dorën Dačićin. zemër, si ju kena një, t'ja folën në Prej, fjallë. hiç, Për shembull takimet sekrete të Thaçit kur si keni përmend. Çfarë? Që a duna unë mja përmend tash po- Thaçit sa se rrin me Vučićin. Je, prit, na thotë edhe Kosova dialogon me Serbinë që ja 15 vjet gati. Fej kosh Kostonicës më vend takive. Ai për përmend Radojčićin. Pse unë po tash kam vënë vish. Pse po përmend Radojčićin? Ha, të pyet në ato valla. Ai po thotë që po takohen me Radojčićin. Po hiç unë se kam problem, hiç këtë pjesë. Hiç unë jam në rregull, unë takona me te. Okej. A keni diskutu, a më i keq është ta çojmë ta simplifikojmë krejt. Pra, a Radojčići a Vučići janë më dëmshëm për Kosovën? A dyqysh, unë i klasifikoj kështu. Okej. Do janë Serb, do janë Jugoslav, do janë Shqiptar,
do Jugoslava fet. Unë jem shqiptar, merr na vesh me serb, di me fol. Me Radojqiçi shumë mirë bisedaj. Asnjë problem që kam. Ku ti jon Gjoni tani nëse ka. Po nuk kam problem me fol me ata që janë vetvetja, kur në jetë emën, kush do qofshin. Është zoti kryeministër, arsyeja pse përmendet Milan Radojqiçi në kontekst negativ është fakti që mediat, sidomos mediat e Serbisë, në fakt shkruajnë se ai mund të ketë rol ose është një prej njerëzve që udhëheq në veriun e Kosovës, kryesisht bandat, dhe është i dyshuar në fakt për vrasjen e Oliver Ivanovićit. U nis për mediat e Serbisë çka kam vënë, ishtë dashtën e jo hakan dhe më ka edhe një proces në Kosovë, në fakt, që po zhvillohet edhe që shpesher dalin informacione prej... Shqiptari nuk rane për procese gjyqësore, nuk përkrashoj vetën as me Milanin, as me një Milan tjetër. Po çka thojnë media, çka thojnë ndonë, pak ngushtohena. Unë si jetojnë basë qashaj, jetoj, kom do bindjet mija, dikush është aty, është i zoti shpish qashajone, vendos bukur shumë për që atonë, këtë e dinë, madhë, vëgjët, ata që e përmendin e emni, ka e për mire, për këtë që dinë, e të huja e tonë. E vetë një dalim është që unë jam bukur korrekt, nëse ja kom e abdore, një adho, e ka që është. Veç, presidenti për thotë që unë se kom taku e la. Qa problemi jam, kur mos e takoftë. Nuk kom problemën e për këta. Okej. Zotë kryeministër, me kalu në fakt tek një temë tjetër që është akoma më madhe se kjo Gjuriqit, kjo pas disa ditëve që dul në fakt. Ja, isha nëllë dhe pak të Gjuriqit, ose për na interesën mendimi politik, pak të nëse mu, po me interesën mendimi për politik mbi veprimin të veri, se nuk është problemi këtu, apo e bën zoti president, kokë në vete, a janë gjithë informuar, ajo po jo. Po a ka qenë, ose të paktën në ndonjë moment, a e ke mendu si kryeministër që gjithë shka që ka ndodhur në veri, ka qenë një tendencë për një farë destabilizimit Kosovës, edhe a mendon që një pjesë e këtyre që kanë dashur me destabilizu Kosovën, faktin dashur shqetësuar se nuk kishte destabilizim në veri. Në zonë se ke qenë një njeri që pas ka aprovu, pas ka aprovu aksionin. Jo, aksionin, zbatimin e ligjit. Zbatimin e ligjit. Në shkom ditë sak që ka me ndohë. Shkojmë për te këtaj. Ju dikush vështër thytin, aja konë ti me arrestu Gjuriqin. Unë jëmë konë me respektu ndaleshën. Një ndalesh ka dhe Ministria Jashme, Ministria Rend ka qenë jemi zbatuat ndalesh, mos e pashyja i kur gjosh kishë ndohë, kishë artë nesëme në Kosovë, pak ditë për para ka presidenti Vučić, e njëjta policie ka rujtë Vučićin, gjithë kohën sa ka qenë në Kosovë, ka kaluë si ka hije, si një burshteta, si çdo burshteta që kishë mujtë më artë të na. Ke Gjuriq për pashkët ortodoxe, ka lejë shumë mirë. Mirë po, kom qëndru prafa ligjit në këtë rast. Ju kom hanë edhe policisë, edhe gjithë ministrit, drejtorit, policisë, zëtë një ligji legjë, nëse që faqet para ndaleshës, zbatan e ligjin. Kaq. Unë së detaje tjera, qësh me himi marë, qësh me nëzirë, a me vrurë vështirë, nuk kom ditë kështë, se adash nuk jam e një to. Ska rëci, a keni para po rëzik nga një aksion i tilë, dhe cëla ka qenë arsyeja me u bë në atë momente? O kone ndishme, këna me më pytë më dhe sëtë, unë kisha ma mirë mësë mu pa që faqë publikisht. Dejtë në eshemen edhe... Është interesant të Haradinaj, kamera RTS-it vazhdimisht e ka incizu gjithë në gjarjen, pra askush nuk e pengoj kamerën RTS-it u pengun plot zhvillime, atje kamera RTS-it shkon të live. Ka shumë pyetje, ka shumë konspiracione, të thëmë dejden, ka plot pik pyetje dhe quja, ashtu po, na po nishën për jasoj që a kem fa. E vërtit është që a i ka fasin ndalesh, për Ministrisë Jashme, Ministria e Mbrëmshme ka zbaturën për ndalim, a ka pas nevojë marrë në Prishtinë, ajo e flashim. Nështë ashtë ka pas nevojë, unë nuk po thëmë kur gjo. Mirë për na fonishim për asaj, e ndishme ka qenë, rëzik ka qenë, ka mujtë me ndohë në qanë tjetër, ka mujtë gjanë me shku në kontet e në asaj që kemë bëhat ditë. është mirë që s'ka ndohë kur gjo. Pa ka qenë qëllimi i aksionit me shku gjanët në kundër të në asaj që ka ndohë, që ta pëpës. Nuk jam zonja mere, nuk e di. Keni mendim politik nëse asë gjë tjetër, jeni politik mëti. Ne kemi pasë, zotë Haradinaj, një aksion të ri, nëse kujtojtë, sigurisht ju kujtojtë. Pra, njësia speciale ka shku të Njarinja atje, edhe kemi një polis të vrarë në inkursionin që ka bo policia. Nuk po thamë që o duft prapë më ndodhë, pa ka pasë rëzik më ndodhë prapë i njëjta gjë. Pra, pse serbët qëndrun, pra e zgudzaj unë, se kom lirin me bo këse parashikime shtila. Unë mujme e fash dhe vik fame, ne jemi në televizion, jemi publik, janë sene ma serioze që jemi të i falë. Nështë ju këni dhe që po pëtni, unë se kam lirin me shku, si supozive, nuk di ma shumë. Unë e gjykoj këte prej bazës të vendimeve politike ligjore, ndalesh me hy, zbatimin ndaleshës, për fat nuk ka eskalu makes, që ka mujt, me pa shkep një kush një orë zjarë andej, djemë një kam fase këtë në tytë, ka mujt me kalu një situatë ronë, që se kem pa ata, kaq,
Matuti unë s'muj me... Ajo çfarë po më duket që po insistojnë edhe Astriti dhe Berati është ky aksion a ka mundur të shfrytëzohet për diçka më të madhe që është hapja e çështjes së veriut. Pra, shpesh A ka skenar destabilizimit Kosovës, hapjes për me veriut. hap çështjen e veriut. Po bura që... Ju jeni deklaruar në fakt. Po tani me thonë, që pioni, se pituni shpesh pitojnë plot, a është ta që të i bësh të lojnë afektuar për ata, nuk di bura. Ty po na kanë se. Jo s'di çka më thonë për vesh, që ajo që ka mune në tavolin është bukur e thjesht. Ndalesha ka ekzistu për Gjuriqin. I kem bo dhe lutje në kuptimin ja, po i kem bo parashi, më shën këtë kohë, se është urdhër për ndalesë, une që po thuni ja akum ditë. Une i këmon, zotit Jeftish, zëdhënsh kryeministit në qeverin time, tregoj kolegut, që ka ndalesë në shërin arrestohet. Do në s'po di, qysh mi ditë ma shumë une, Jo, s'kam dyshim se nëse i kom hongë këto fjallë, une, normal që je pas në ditë atë që ka me dohet neshëmën. Ne e kem ditë që ai më arrestohet, nëse shfaqet, që të ditë na ka bërë fashu me shfaqen e ti në publik. Kjo është për mu habi, pse kam ujtë me prit e neshën. Ja një pyetje, kam rësë kësajna. Ju si kryeministër, a keni taku në herë drejtorin e policisë Kosovës? Shumë herë e takoj rregullisht. A takon rregullisht. A keni pyet në herë pse ardh Gjuriqi në Prishtinë nuk u nal në jog atje ose mu deportu njëjtë Sukruvulini për në kufi? Pra, cila ishte nevoja? Edhe ju ftu gjithë gazetarët prej ministrisë, ju në ardh aty dhe policia i thoshte gazetarëve e janë edhe pak më afër. Pra zakonisht ndodhe kundërta zotit Haradinaj, kur ka arrestime, fshihet subjekti e këtu janë ftu gazetarët. A keni pyet në herë pse? Neve na ka duk në fakt një skenar. Mund të ketë elementet skenarit. A mund të ketë elementet? Mund të ketë. Mirë, po ka diçka, kur e kom pyetur, nëse e kom pyetur shpendim. A ke pyet për ta, okay. Shpendim ka thënë që prokurori ka pas një ndalesë për ta në kalumen. Edhe fakti që o hap një rast i këtij ndalimit, tani s'mundesh me kthy njerin, vish me ndale me çudit ikon, pa i bë procedurat te një prokuror, pa i bë një farë çako ka ajo. Edhe tha jam detyruar, si kom pyet pse keni prodhuar front, pse keni shumë mbrapa atëherë. Po. Edhe ai tha për me përshpejtu procedurën, tha. Është tani zyrë e pranimit nga front në objektit, dhe pra ta tha e kem bota front kështu. Ky është shpjegimi zyrtar. A ke besu? Po tash s'ka me thonë. Shqyqaj, ishte një farë, mund tjetë kjo dhe spontanitet, ishime honi procedurave, se pak me tregu fuqin e shtetë dhe fuqin këdione, këto gjana ndodhen në disa raste, dhe një farë demonstrimi, caktumi, ashaj. Po, nuk e di është i porositën, pe i kuj, edhe shi, ka mujtë edhe pat pjesë, si pas me e, po nuk i kuptoj mirë procedurat policore. Unë sa i kum po për vedi në Francë, një ta procedura, njajtë. Ta ndalin, ta arrestojnë, ta to këtë që kjo procedurë, neve tash nuk ka bo ma kemet, kjo po, qështu është. Nëse s'keni ndonjë pyetje për veriun, kishim dalë tek çështja. Këto, mos i verni që unë as po, se e shoh ka njerë që është i fatendeze me kanalizu gjanë, që qa, mu nuk barë mirë, nuk e preferaj një sjellë të tillë. Na, me njerën që ulesh në tavolinë, për shumë me Gjuriqin që ule në tavolinë avnia. Edhe pastaj janë hjonë një tjetër, po dyja pa kuptim, të ndajden kështu, nuk. Nga logjika jam është e pa kuptim. Qëri ti po rivishtohet, ashtë masanej, njëni tjetër në pingrejmë zhak, nuk e ka fort lezetin, du të me pas i farë kodi, po janë rëthona që shkem pas shka bojnë, të ndajden ashtë, aje e boni. Pastaj edhe ka mujtë ndalesha me shkunda ashtë, na i mënyrë tjetër, po prap nuk janë procedura që i njavë, mas miri. Zoti kryeministër, mundal tek çështja e deportimit të 6 golenistëve. Pse ju dasht Kosovës që kjo çfarë ndodhi me 6 shteta si Turqi? Në është vytja ma mirë, pse që ka dasht. A keni në fakt ju një rrëfim t'juin tash mas kaq ditëve që kanë kalu, se çfarë saktësisht ka mundur të ndodhë? Tash, unë nuk u gjejme edhe në fakt kështu mendime personale, se janë procedura që janë të ndodhë. është edhe janë procedura që ndodhen të raste. Më duket që janë marrë shumë seriozisht në fakt hetimin që po zhvillohen. Ne zakonisht e marrim seriozisht nëse bëhet shumë mediale, po ka situata që nuk janë çast mediale, po do procese janë të ndodhur. Na kemi marrë vesh disa vlerësime të para profesionale. Ka disa shqetësime që gjenden ato raporte. A mund të bëni publik diçka për këtyne, për shkak se për këtë çështje ekziston një përshtypje domethënë që janë shkel drejtat dhe liritë e njerëzit. Pra, pavarësisht se çfarë ka mundur të hartoj AKI-ja për këta persona, mënyra e kapjes tyre dhe dërgimit menjëhershëm në aeroport, shumica prej tyre sipas informacioneve që i kemi na kanë qenë edhe të lidhur, edhe të mbyllur sytë dhe gojen.
është pak problem me hy fort në këte. Problem për shkak të këtë shkem të folë procedura, është për shembull nëse vlerësimi i instancave tona kishte qenë saktë, se atje ku deportohen ta është demokraci, ju respektohen dhe njeriut, së rrezikohen nga gjë, atëherë çdo gjë mund të arsyetohet, se është deportim. Mirë po duke pas parasysh, mund të arsyetohet prapë ka shkelje, edhe në atë aspekt. Mirë po pas parasysh faktin se vendi ku këta kërkohen, ka pas pakten lajme publike që unë të mendoj një kështë e tema se, atëherë këtu fillojnë problemet që për Kosovën, e këto probleme rritën atëherë të shkrutimi, të procedurat e shkurta, të përshpejtimi, të përngu, të msheft, shumë çka është e habitshme. Presidenti, në fakt, pashmangshëm presidenti, përmendi që disa për këtyre pra jenë, sipas AKI-s, është vlerësu si jenë të implikum në krim edhe në vepra tjera penale këtu në Kosovë. A keni edhe ju këtë informacion? Po atëre, nëse ta janë të implikum në diçka, të pëse si ta i tonë deqia e jonë, nëse ta diçka njena kanë rreziku, pëse si ta i tonë sistemi në ligjorë. Nësë kem huazu shërbime diku largë, që me i trajtu ata që na rrezikojnë ne. Na për këta kemi sistem ligjor, që nëse unë ose ti ose dikush e rrezikojmë këtë vend, na trajton. Pra në këtë rast deportimi nuk është atër masa, nëse këta janë të rrezikshëm, pse deportohen? Nëse na kanë rreziku, nëse kanë bërë diçka që është kundërshtim me ne, këta nuk deportohen, po trajtohen këtu, bile i lypa i shtetit, i thu jo, se ta kanë bërë vepër qëto dhe qëto du të mi pagu sportin. Një detaj para se me kalu të kolegët. Bezet Pacolli, në fakt, për këtë televizion, tha që e kum pa kryeministrin teksa ka marrë një telefonat prej ambasadorit Delavi në atë ditën kur janë kidnapu shtetasit turk. A është të vërtet që Delavia ju ka njoftu për ato se çfarë ka ndodhur? Tani, kur të është ta i këto, ju e fyt një atë, ambasadorit. Duj me folë tinës Bezetit që... Jo, në kuptimin që... Që jemi të kujdeshëm, se dinim që për ju flash. Nuk kam qeni informuar, për jashtë një instancë vendore. I kur u informuat? Shumë e thonë për email, ja, nëse do një, ose për një diplomate, ose për një guj, po, s'kam pas lidhje që një operacionit tjilo ka ndodhë në vend. Zoti Haradinaj, në Ekspres punojnë 100-115 veta. Pra, unë jashtëzakonisht frustruar shumë për një gabim që ndodh në staf, edhe ne nuk e dim. Pra, si u ndjeve, qysh është e mundshme, prap po kthehemi edhe një herë. Pra, okay, u penalizu drejtori AKI-s, ma pakta që do të muj më bo, ministri punëve të brendshme, i cili tha që nuk e kom ditë, edhe ai ka respektu, në fakt ai po thotë që i kam respektu procedurat. Pra, kanë e thirrë mas pari në telefon mi thonë çka ka bëhet. Me kanë u konsultove me pyet çka ndodhi çtu. I kanë ftu në takim. Shefin AKI-s, ministrin e brendshëm, drejtorin e policisë, plot instancë, ata në nivele, gjithë që kanë bojnë me këto tema. E çka thanë? Ministrin e drejtësisë, çdo kënd që ka mujtë me këndin i parafër. Shqo, ata që ishin në temë e tregun, do të drejtori AKI-s dhe ministri e tregun në gjendje. A besoni zoti Haradinaj që drejtori AKI-s dhe ministri punëve të brendshme kryjnë vetë i kanë vendosur për një çështje që ka të madhe pa konsultim me dikant për leadershipit politik? E vështirë përveshme. A është e vështirë më besu? Jo, dhe vështirë do në përgjigjen, që nuk e di, ata janë njerëz me përgjegjësi të madhe. Drejtori AKI-s ka përgjegjësi, ministri ka. është e habitshme për shembull që me mu se kanë trajtuar. Do unë tash supozohet nëse me mu atë mund të me dikon jo, sa do dash më më tregu. Po nëse dalin të vërteta pra që nuk është i njoftuar kryeministri. Tash presidenti po thotë nuk është i njoftuar kërkush si beson, e dim që është e vërtetë, po pjanzojmë që është e vërtetë. Kryetari i kuventit nuk është i njoftuar. Do nëse shefi i AKI-s dhe shefi ministri i punëve të brendshme kanë vepruar kryen vete, ky është një puç. Kjo është një puç institucional, sepse në kanat drejt nuk lejohet me kushtetutë. Nuk është as pak e rëndësishme me ditë kush ka qenë informuar, sepse ndryshe nëse është informuar presidenti, tash nuk ka puç, është një farë veprimi. Është ndaju. Po nëse asnjëri pikë të shtetit nuk ka njoftuar, atëherë marrja e shtetit është. Kosovë si ka ra shumë keq, unë mendoj, shumë keq, edhe i ka ra keq në shumë dimensione. Mirë, të dy këta si kurse t'i këshin deportu këta 6 qytetarë një demokraci. Po e zonë një shtetë evropiana dikun,
se më kanë informu, mua e presidenti nuk i shkon ai thyrje e asnjë protokolli caktuar. Kjo që ndoshta procedurë Po, zakonshme. problemi këty është, këtu lind problemi, këtë problemi. Problemi është se supozohet që masat ndaj si kemi në media se na nuk e dim sa. Po supozohet që këta atje nuk trajtohen bazë drejtave të Konventit të Gjenevës, po diun çka ka ato. Bazum tu ka fillu problemi pse këta se kanë trajtuar me shqetësim këtë dhe s'na kanë informuar neve. Në rrethana tjera, se nuk im kam mbrojt, ikon, ta dini, unë i kom shkarku 2 shefat e institucioneve kryesore të sigurisë. Mirë, po jo drejtorin e policisë. Drejtori i policisë nuk është varë si qeveria emron, po nuk merr ai detyra nga unë asnjëherë. E qartë, po varës i yti nuk është as drejtori i AKI-s. Jo, është. Aja është edhe i presidentit Thaçi, Po, e ndani. është edhe Bërohet ky presidenti dhe kryeministri. Është. Po, është e ka edhe një përgjegjësi. Drejtori i policisë, pra ju s'keni kompetenca me drejtorin e policisë. Si që, ta shpjegoj, unë kam kompetenca, se qeveria emron që do bëhet dhe që plot tjerë. Mirë po, nëse ku ti je shefi shto, ti je detyra dikuj. Ai tjetri mban përgjegjësi për çka do që ka bë. Po unë nëse jam mbi ty, unë me ty kom punë. Unë s'mund tash me ikë kush është i yti mu marr me ta. Cili do qoftë. Do unë shkoj në hallkën teme. Hallka jame, sekretar qeverie, për përgjegjësi ka qenë të 2 që unë i kom emnu. E më fali drejtorin se kom emnu, drejtorin AKI-s, po në bashkë funksionit kryeministri para fakt. Edhe presidentin të rast. Dhe ministrin. Ta 2 unë e menjeri kom shkarku. Që është obligimi imi, nuk e kom bëha se kom desh me tregu naj fuqit kryeministrit se po du me kalzu që qeverisin këtë vena kush gjo. Po unë e kom bëha këta në shërbim ti veni, se kom anu se është veprimi drejt, i nevojshme, du të me bëha. Ka qenë vendimi, me një hershëm sekund, që e kom konstatue gjendjen, në atë natja kom komunikue njëshme. Ministri drejtësisë, a ka ditë për këtë çështje, zoti Paculli tha ka ditë edhe ai? Jo, ai ka mujtë me marrë vesh situatat e ekstradushme potenciale, po jo për qëtë operacion të kësaj natyre. Sa që ka ekstradime, po, në deportim jo, pak të zyrtarisht jo, nuk përfshihet, se jemi interesuar për këtë pjesë, ta dini, edhe jo vesh se kom desh mu interesu, po e kom detyrë, mirë po të kishë qenë ekstradim, atëre prokuror gjykatësit, drejtësia, Ministria e Drejtësisë, deportimi, ka shku edhe kom thonë, e shini deklaratën e time të para atë ditë, kom ka do një operacion, u hequr nga AKI, me të mranshme, deportimi, kështu, shqetësim është ndalimi shpejt, revokimi i leje, deportimi i fshetë e kudion, do të ta shërtojmë këtë, do të nërmari masat. Në mënami, ja kom komuniku partnerve të vitë koalicionit që kjo është qëndrimi. Ta dëshkojnë që. Në mbrëmje, zoti Haradinaj, veç edhe që pyetje, kam pastaj vazhdojmë. Në mbrëmje, presidenti Thaçi nuk ka tregu presidenca e Turqisë, që presidenti Erdogan atë natë, kur ka ndodhur aksioni, në mbrëmje ka biseduar në telefon me presidentin Thaçi. Për çka beson që kanë të nesër më ne falenderoj presidentin Thaçi? Se mi shkarku këta, pra, a është sabotatori në kryt shtetit, shtërët pyetja? Tash ekziston një farë protokolli marrëdhënieve mes shteteve, presidentëve në luftë, presidenti Trump e presidenti Putin foli ka herë, nuk dihet çfarë foli. Me njerë pas aksionit ti shkarkove kënina, ju më falë, ai e falenderojnë presidentin Thaçi që e boni të mundën këtë. S'po di çfarë më thon përveç, nuk e di përmbajtjen e biçetës, nuk e di kontekstin, nuk e di çka ka ndodhur, se unë s'ka raportu kush për këtë. Ajo që ka muj me thonë është që Kosova ka rreziku me këta shumë, ka rreziku se ne jemi vend i vogël, i orientuar euroatlantik, edhe ne në politikë të jashtme duhet të sillim ashtu si sillet Amerika. A ka listë tjerë për mu deportu? Supozohet, ku me thonë supozohet, shiqo, nuk është këtë që shikom të dona... A ju garantën familjeve që nuk deportuat më ose? Veç t'jemi kështë të filesem. Unë po më supozohet, po nuk është që s'di diçka ma shumë, po për shkak të unë tash jam ndo obligimet konfidencialitetit se ushtoj një funksion, i kom do të dona që s'kom dejten me i përfshi. Supozohet që ka qenë një listë shumë e gjatë njerëzve. Sa? Vjetra? Ma shumë se 10. Ma shumë se 10. Që është dashur të gjithë të deportohen këtë Po, mënyrë? që kanë mujtë me taku kësaj kategorie. Po. Një detaj po më intereson shumë kryeministër. Kur e keni marrë, ju thatë që e keni marrë informacionin vonë, a keni marrë deri sa ka qenë duke u zhvillu aksioni, apo pas deportimit tyre? Pra dikun ka mesdita? Fatkeqësisht, ata e në kontu piqaj atje nëse ju kanë qitë në Tërki. Faktohet që kërë kanë pa aeroplanin, kanë tërgu për listë, 6 burra kanë biskot, kërë kanë pa, pra, po në momentin për shkak se kanë pa aeroplanin, sa ta sytë, në momentin kërë kanë pa aeroplanit, që e kanë marrë vesh se çfarë. Zoti kryeministër, po thoni që kanë ndodhur keq Kosovës, po pajtohem dikun, po
sa i Kadri Veseli tha me pasditë që i kanë marrë isha shku isha marrë për aeroportit. Çka kishit boju ndryshën nëse ju kishit qenë të informuar? Ndryshe? Po. Nëse ata si nis halo, ju keni marrë vesh në ora 9, avioni so nis halo. Ko gjaj, kësha ndikoj qajtë pushojnë në burg Dubravsat, Prëzhen, dhe që aty shqyrtojnë procedurat. Pra nuk e kishë leju avionin mu nis. Shka pëse më gutë, va. Pse po gutëm. Qajtë e në Prëzhen, ta shqyrim, qka është pyjtje, qysh është, sa, çdo aspekt. Edhe një pyetje nëse ka mundësi për që tim, e kom të fundit, se prapë pun duket edhe qeveria, po edhe na mediat shpesh i lojmë pun pa i deri në fund. Do me thonë, a ka... Për media jam dakord. Po ma mirë për juve është. Edhe për qeveria më, ne? Po, kjo është ma mirë për juve, qeverit, që se shkojmë deri në fund. Po, pyetja është, a ka... Do me thonë, na si publik kem drejt me ditë kush e ka ditë, kush e ka autorizu këtë aksion. A është qeveria, se i keni shkarku dy shefin AKI-s, tjetrin, po a është që kjo e vërteta, e vetme dhe e plot, apo do shkoni deri në fund të gjeni se kush ketë ka qenë i përfshim në këtë lojë apo jo? Se është me rëndësi, do më të shojmë, a e na shtet, të shkojmë deri në fund pak, gjonave. Janë dy aspekte që tajtohet këtë temë. Njëra është politike, tjetra është ligjore. Politikën më spari, po. Nga aspekti politik, unë kam rrit dejtë e vërteta që nivelli më i lartë nër mu që e ka ditë, nën mu, është këta dy që kanë shku. Ndrafsh me ty ose mbi ty? Nën mu, tani shiqani, problemi është nëse dy varësmit mus më kanë tregu, unë e kam zarë, pa ta kem qartë. mos më afranu e të tërkuj, nëse do ta jas mus më kanë tregu. E kam qartë, ata e kishin tregu ndaj kujt. Shefi AKI-s a kishte tregu ndaj kujt, masi unë s'ka s'kam tregu. as një deklarim që dikush tjetër fosh ty në e ka ditë. Pa ish dasht me pas një procedurë që merret vesh deri ku ka shku një hetim i cili është politik. Po atëro ti tash, ja sa politik më, politikisht kurse. Edhe Politikisht mundesh me gjetë tash supozimesh, po s'më e gjon ta politikisht. Ta më e gjojnë e jetim shumë specializuar, nëse në animon e kush. Së është zorë me gjithë të imë. Zoti Veseli tha, s'ka me lon gur pa lëviz, dhe të gjejtë vërtetën, nështë tutet pak me lëviz se i del gjartë një dika. Jini bëtë zarë shumë. Si që, nuk e di që janë pështira këto dhe nuk janë në kuptimin që shtu bashkë me po... Unë i këmë të gjuhë këto... Pa do i levindi gjithë gurët. Ja, tash, që qëni, në aja që për mua konë shumë më rëndësi, so në për ndëgjoj mendimet e të gjithëve. Aja që për mua konë shumë më rëndësi është që Kosova mos më rëshit këti dajtimi, edhe unë edhe Zoti Veseli menoj që kemi dhonë provimin që se lam Kosovën me shkunit e tim nga bu. Që do të kishë nënkuptu me aprovu e këtë veprim, me amnistu ata që kanë bo e ku dion. Menoj që kemi bo, ata që në ka taku me bo në këtë rast, nuk besoj që kone letë për kërkan, edhe pse e jemi në bazë ligjit e në bazë drejtës politike morale, me gjithë atë janë do konsekuenca këto tema. Menoj që është mirë që jemi rështu edhe si insion, edhe prezidenti është mirë që është rështu. Shiqoni na po flasim planin e mbrendshëm, po jemi edhe palë si vend, palë, plot insionëve të huja. Është bukur problem ti më u rështu në sekuencat gabume ka njerë. Po aty është puna, është problemi madh. Po na aktualisht jemi qëtashtu i prit gjoja statusin e kandidatit, liberalizimit e viza, antarësimi NATO. A mund me pas implikime që kjo në liberalizim viza? Po rrezik ka qenë, menoj që e kem shpëtue me këto veprimin e premet, saktet, qartë, që shim ka boj majgare me këtë. Haradinaj, keni komuniku me ambasadorën turke pas aksionit? Ajo ka pas tendencë me komuniku me dikon të zyrës time, mu s'kam rri, se kam qenë me të tema, kështu shumë aktiv, s'kam rri përvesh. Pra nuk e keni taku për shkak të agjendës? Jo, s'kam rri, kom pas shumë. Është interesant, fakt boni përshtypje këto që thatë se kena mundur të rrezikojmë shumë ma shumë me këtë aksion. Fakt, ka shumë që kanë thonë këto ditë, që ne do të rrezikonim po aq sikur mos t'i bindeshim Turqisë, e cila qartësisht ka rol goxha të rëndësishëm në Kosovë. Fjala bindja është e ullë, e ranë është. Do thotë, na kemi veç bindje tona, do të shërbejmë tona, përcaktimi ynë është Euroatlantik. Ne jemi përcaktu vetë si popull, si vend me pushtetur, me orientime, me ato, me këto. Na duhet i bindimi vetëm këtij orientimi, Euroatlantik. Të tjerat janë në nështremi, janë po shtremi vetë vetësh. Okej, a është qaq kritik, zoti Haradinaj, roli Turqisë? Pra ne e dim, është një në pjeshtetet që kanë njofë mas pari, është një në pjeshtetetve aleat Kosovës. Mirë, po këta që po thëtë Leo, një frikë, paranoj, publike, mes pushtetit aktualisht të atyne që e bojnë, si më thonë, apologetikët e aksionit që thojnë,
zgudzojna me Turqina kur qysh me ja kthy fjalën sepse patë nuk mundemi, pra qysh. Që më ka kthe në fjalën turqish, që na që më ka flasim as për Siria, as për Irak, as për Kurdash, për kur kanë. Unë s'di pse po i kthejmë në fjalë, na si kem kthy asnjë fjalë turqish. Unë vërtet Kosova ka interes që Turqia me e përkrah Kosovën në planin ndërkombëtar të votave për antarësim e plane tjera. Mirë po nuk shkon kur ky partneritet në shkallën që Në nështrimit. pe kuj ki marrë urdhra, për shembull, mos drejtu mu. Pe kuj ki marrë urdhra. Ose kjo shpreha me ju bin. Jo, na jemi i lirë, shqiptar, që ty në toka jem, i binemi drejtës tonë. Po vetë me vullnetin tonë jem përcaktu me qenë Euroatlantik. As atyne, sos ju kemi binda në nështru. Po shpërcaktimi ju me i takue, ti orientimi, në planin global, Kosova ka përcaktim vetin të lirë, mos me bo politikë të jashme, mu rështu mas Amerikës. Vetëm atër kur Amerika s'ka qëndrim, e një na lypet na i mendim, atër na du të me mendu që ka me thonë. Kjo është matematike thjesht. Kjo është veprimi politikës të jashtme realisht. A është veprimi që është në qato vija pra të rrështimit të Kosovës? Jo, Kosova du të me punu që me u aftësu, me qenë e aftë për partneritet me çdo vend, me çdo popull, sovran. Mirë po, ku i takon dihet, na jenë përcaktu vetë me qenë Euroatlantik, s'na ka shtikur shmëzar. Vullneti ynë është kë? Po ashtu është interesant, zoti kryeministër, reagimi i presidentit Erdogan ndaj jush ke shumë i ashpër. Ndërkohë, përgjigjja juaj ke jashtëzakonisht e butë. Nga njëherë më i ashpër keni qenë këto ditë me kryeministrin Roma, se sa me Erdoganin përballë asaj. Neve në Ekspres na ka bërë shumë përshtypje në fakt kjo. Wow. Ne që konstatimi s'di nga nxjerrë, që qani, une ka koincidu që ishte përvitori ose një aktivitet në përkujtim të herojt tonë kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu, në të cilën ngjarje, pra që i dedikohet Skënderbeut, kom thënë po ashtu që ata që s'na njohin fejlak do të na njohin ma mirë, edhe që drejtat tona, na dërën tonë, si shqiptarë, i ushtrojmë qysh na i menojnë. Është, si me thonë, shkëmbimi i parë i bisedave. Reagimi i parë. Jo, shkëmbimi i parë i bisedave, menoj që me kaq ka mjaftu, se këto janë në plan caktuar, vlen. Po ju përgjigj prap, fakt, foli 2 herë. Nëse nuk e bëj 2 herë foli për ju. Për ju që në fakt nuk ka ndodhur. 3 me ministrin e jashtëm. Ti çka më vë më shumë për vesh. Mi thonë jazek edhe ti kushte... Ti shka në gjash. Qysh do të fakt reagimi i Erdoganit edhe ministrit jashtëm ndaj jush? Qysh e përjetut në fakt? A undit i pafuqishëm përballë ti? Qështë? I pafuqishëm, për shkak se përfaqësoni një vend të vogël, jo qaq rëndësishëm sa Turqia, edhe një president i një kombit goxha të madh që ju sulmon direkt. Ja, unë e s'jam përzin punë në mërshme Turqisë asnjëherë. Nuk i kuptaj kush o kush atje. Nuk maj këto anë politikin në ato problemet e mbrëmshme të Turqisë. Vërtet nuk e bëj atë. Ne kem do parime tona që e zbatojmë, do bindje. Unë jam shqiptar. Edhe ai ka pas drejt ndo sena, ai ka thonë për në raki, he vërtet qipi se jam shqiptari Dugagjinit. Në Dugagjen, miku pritet me i gotë. Pimna, muj me konfirmu se... Prit, po, është traditë e jemi, e lekës. Nëse një kuj jetë hatëri për këta, që ka me i vonë ati? Do unë a ishpëna një ka alas për din, kush jem? Unë s'kom harë pjana dodhit të vla. Unë jem të që mija vjetë, i kam rënët e mija. E preferën qojnë edhe ajronë. Po, në regull mirë i bof, po, nëse ati i pengon traditë e jemi. Qka kom mi bo, ma? Presidenti tha që si ka të regu që edhe presidenti tha që për në raki. Po shqy nuk bënë edhe me rujt, nësa i që pinë për atë moment, mund është me kursy njerë, se edhe të natë kursejnë. E qartë. Po, pa i po ju referohet që që për një raki kur 10 mirë fillit që dhe partneri tipin. Këtu po mundohen tonë me na shkru që na jem veç vllazni qashtu. Jo, bret jem. Na jem shqiptarë. Mas pojnë na kemi tu dhe si kristian gjatë, nuk o mare me vranu. Jenë mija vjetë, kemi tu me kryç shqiptarët. 3-4 majti, shekull, karë muslimanizmi, knej, e kena franu dhe dishka ta shej, feje, e kemi sot është e jona, hisë kur gjotë kjeshe shka që e kemi. I kemi renet, tarikate, kemi ortodoks në Korç. Ja, komë rru do me shvetëmije,
qëta shpasht ortodokse, të kalendarit vjetër, Kristian, mos të mënin, do të gjegji, që thot, Vesioni është i drejtë. Si që, une jam i lirum për këty në shanë. Unë i respektoj besimtarët, respektoj fetë, vlerat tjera, po unë nina shqiptarë. Dhe tani ja vetër zetet jemi më gjyku, su më peqojnja, ko me e qu, ko mu knaqë, ku shkojnë duka gjenë atje, të shëshnija, të mishtë e mi, kur takohem, qa që jetë ajona, diska të zdinë. Mura atu që ty, jena taku për qef, e qesim ka i gotë një muhabet. Pse për i foli krejtë to, shiqa, nuk ke mu bo tjetër për kërkan, për hatër të kërkuj. Ta du të me rritë gjithë kush, shqiptar jem, që mija vjet jem, jenë mënu me në nërru që shtu, kush është ardhë, prap që ta kem vetë, që ta kem e qenë gjithë. Astrid? Po të ke punë Erdoganit, unë pajtona që nuk që dashmës me knaqë opinionin publik në kuptimin që me reagu ashpër shumë. Po pës këministin, këtë nga të regon nga perspektiva ti, se ka qenë, totalisht ka qenë i kujdes shumë në reagim ndaj deklaratër të Erdoganit. Ka qenë shumë maj butë. Për çfarë arsye? Shpjegona pak, se është e vërtet që me Ramën keni qenë me ajo ashpër, për shembull, po nuk ka rëndësi. Dojmë vë dhe krahasimin njënës e tjetës. Zotnis Erdoganit i kom thonë kështu, Shqip. Lufër anje, po, fejnëgjare Shkënderbelt, i kom thonë që nanë që tokë, vesh në dejta tona, në bindje tona. Me kom pas përshtypjen që se keni knaqë as ato me reagimin e ti, e ju. 2 herë, 3, ju përmendi, priste një reagim më tashpër, pëse do shta si ja keni plotësu qëllimin. Po largë ishe atje, furë ku me marë ato. Largë ishe atje. Nuk me që, ose raport që ka ndohë në ishka. Ka friksu reagimi i pari Erdoganit? Friksu? Po. Fakt, ne do të jemi real, pranojmë, do shta Erdogan s'ka në i fuqi në raport me Gjermanin, po në raport me Kosovë dhe më të ketë një fuqi, ka dhe prani reale në teren. Jo vetëm ushtar, ka dhe simpatizus. Për mira po për të keq, ka shumë simpatizus. Çka me vota shumë? Ja, kuptimin mi u friksu fizikisht, po... Jo, çka me vota? Jo. Në fakt, a i be fasu, pra, kur keni të drejtu? Jo, une, kur më thanë që ka reagua ju abita, është më thëtë që si fake news, s'po ju rajshë, që mora, që i ka hinë punë. Në fakt, edhe unë që komenu... Ha, beshon. Edhe unë komenu që fake news. Për isha dhe media të huja, këto e fashë që është e vërtet. Si qëni, unë kom mujtë me, jam kryetar qeverie. E kom thënë ato që shteti jam e ka pas të lejume me thonë, me te. është në proporcion të marrëdhëniet mia me atë shtet. Nuk kom folë që Ramush Haradinaj i Goxhanit duka gjinë, se këshim folë, dhe në saba. Po, kom folë, që ka du të me folë, shteti jam në atë rast. Edhe te deklaratat me edhin, nuk di kush për i quna është tashma, kom pas kujdesun me edhin, çdo herë. Bile ma shumë se që duhet. Ja, unë e kom vla, ata kom vla. E ngova të Blendi Fevziu, zotë Haradinaj. Edin e kom vla, Edi është shqiptari jemi. E pyti Blendi Fevziu Edin, tha, pse se ki konsultu Kosovën për rrugën, tha s'kam nevojë mi konsultu për një rrugë që ne shkojmë andej. Edi folë këtu në Kosovë dhe për çështjen e demarkacionit. Pra, është ne, si më thonë, jo fort reciproke, kjo puna e unë s'kom qëllim me nguq Edin, a dini pse, jo për shkak të Edit, po për shkak të shqiptarëve. Ne jem një popull, nuk po kam dëshirë shumë me nguq, jam kryetar qeverie, nështë me qevesh një person i lirë, një deputeta, do shta si kryetar parti jo, ma letë, si kryetar qeverie, ndjej përgjësin më të ma, në emën tensionë, në emën, do të takom një kujdes. Edhe kom bo kujdes, nuk kam qenë i ashpër, po e kom bo një farë reflektimi të asajt që të lutëm që la pun tua që të se bolki. Po pasoj shumë shpejt një fotografi pastaj. Ani normal. Berati përmendi Tradite e kem na, si që se ta shti që une, për një është në rregull me ta në shpe, edhe me ta në konak që thotë. A ka qenë planifiku me ardhë Ka qenë planifiku. Se u duk mas postimit fashtë. Jo, po në rregull me fydi kanë televizion e mi shku në konak pastaj si zbari Edi? A është si pas traditës kjo. Po i respekton traditat mirë, po... Mas më detyroni une me gjëku për ato, ju vetë në ato. Për mua, ku të vjen dikush në familje, në konak, që të ka qenë e herë, ose që e ke frit në shpe, ose zarë, du një me në ru. Kine farashysh, na kem pas qëfar do rastësh, po kur të vjen konak, të është një natyre, tjetër nëse s'po di që me thonë, po është normal që kur të vjen dikush në familje, të dush me respektu, me nderu, mu si e korrekt. Une nuk kaloj kes me Edin kur jemi, na flasim bukurshi kështu direkt. Edhe nuk e kem bisedën qash, s'po di që me honë ashtu, të bëntomit,
Kur s'ka thot. Edhe kur jem bisedë lirë, jam shkoj ka fak. I thojmë do vendime, nuk pajtojmë, flasim. Nuk është si çdo herë merrem vesh, më duket normal. Në publik duhet kemi kujdes për shkak të popullit, pra mos menojnë shqiptarët që na duhet tash mua çarru në vetin, ne vërtet jemi vëllazën, e motra, jemi një popull. Përmendi Berati fakt çështjen e rrugës, vetëm këtë pyetje për mos më vik pyetje. Për taksën s'guxojmë me fol. Çfarë do të ndodh me taks? Nuk guxojmë me fol. Cili qëndrimi? A do dojmë pas konsultu qeverinë e Kosovës? Po, nështë ma mirë që s'na ka shti bërç. Me na pas konsultu ish dash me ina e obligim kështu, maratje. Qysh duket ai çmim si kryeministër i shtetasve në fakt që kanë me kalu më shpesh se sa ata në ndeti. Po. A duket i lartë fakt. Unë jo ku menu që është në rregull. Kjo është bindja ime. Çmimi i nalt. Çmimi është i nalt. Po. Fakt edhe sipas rajonit është çmimi i nalt. Po di edhe mu ka tokë kështu. Po. Atë për unë ma shambull një familje mesatare që shkon dhe në Veripoja, në Shëngjena, në Dorsa. Atë çdo gjë është llogari. Edhe ajo është llogari, atë llogari shpenzime është i nalt. Po. Nëse s'keni për Turqi, në fakt kishim kalu tek çështja. Ne dolim të edhe harrova tash ato. Delim tjetër Çështja qeverisë. Zotë kryeministër, aktualisht është qeveri e Pakicës. Është thonë prej tjerëve, në fakt nuk është thonë për jësh, që është, po e vërtet është që lista sërbska nuk është pjesë e qeverisë, pavarësisht që nuk ka një vendim, pra nuk është që ata e kanë dhënë me shkrim që nuk janë pjesë e qeverisë. Dhe qeveria juaj aktualisht i ka 52 vota. Si po arrinim në fakt me drejtu një qeveri të Pakicës me vetëm 52 vota? Tash nuk është një kohë e gjatë kjo që zhvillimet me listën sërbska. Ata e kanë ofruar dorëheqjen prej qeverisë ose largimin prej koalicionit. Unë s'kam pranuar këtë dorëheqje. Kam kërkuar prej tyre që të ulim të sqarojmë ku janë problemet edhe argumentet pse duhet ndodhë. Ta shohim si do të shkon rrjedha me ta. Na smujtë me gjetë gjuhë përbashkë për demarkacion. Demarkacionin u votu prej partive tjera politike, prej deputetëve tjerë. Tani e kemi edhe temën e ushtrisë, nuk e di a do të gjejmë gjuhë përbashkë me ta. Edhe po s'kem pas dakordim para prak. Incidenti që ndodhin në veri, ku vërtet aty kanë drejt me qenë mërzitën se ata policia kur hyn nuk i njoftën kush o kush. Ka pas aty edhe që edhe antarët kabinetit s'kanë kalu mirë. Është e arsyeshme me pas një shqetësim, po ato besoj që kanë te kalim. A kanë kërkesa tjera, për shkak se u duk që ato që nuk arritin t'i marrin me demarkacion, tash do t'i marrin me rikthimin e tyre në qeveri. Pra është përmend Trepça, përmend një sër kusht është listës sërbska ndaj qeverisë tuaj. Na kemi interesim për pjesëmarrje të sebe rreth Trepçës, të Kosovës, serbë të Kosovës, na interesojnë. Edhe në bordë e kom lënë vendin, kom lënë 3 vena për serbët e Verit. Një takon sindikatave, e 2 mujnë me i delegu. Mendoj që është meqëm kjo, se do të fuzionohet kompania në biznis, në planin biznisor. Ato ekzistojnë disa njësi, po do të punojmë si të integrume. Edhe kjo s'ka nevojë mu lidhë me kujgjo. Edhe kom qeni gatshëm para demarkacionit sot nesër. Po s'ka nevojë me qitë kush për shkak se vetë po afro. Jo, unë e kom ofruar gjithë ta, dhe mendoj që është reale kjo, që jenë 9 vetë, 6 në shqiptarë, 3 në atje, në rregull është. Se edhe çashtu është proporcioni i shtrirjes njësive të Trepçës në terren. Janë disa njësi, disa janë në pjesë tjera të vendit. Shqo, o diskutu për plot aspekte, po nuk ka matematikë që e thotë sa herë dalin më dhon diçka me i kthy. Sa atër ku me ditë, dalin çdo javë. Problemi është ashtu atë, unë e kom qenë korrekt, nuk i kom rajt, do në listën qeve, për qa kem pas marrëveshje, kom qëndruar marrëveshje. Po jo dini as kem pas bo marrëveshje me shkrema sa atëherë, ku ja kem fillu qeverisjes me listën qeve, so spekulu për këta, për ata, ja majnë penge, jo kështu e tjera, jo. Kem bo marrëveshje për qeverisje, me i përkratë gjithë pa diskriminim, me qenë afer gjithë, me i trajtu në njërë barabat, me jo siguru jetë, sigurie, kudion, vërtit kam qenë serios në ato. Në tema tjera s'kem pas d'akordim, edhe unë i kom respektu faktin që ta se kam votu demarkacionin, dhe kur si sa prish me ta, që politikisht s'kem pas marrëveshje, për demarkacion as për ushtri. Kanë thonë, mos na impona, vendimin tani për këto tema, se nuk dim që do të pozicionohem atë, ku në rregull.
Thatë që në fakt një 52 është qeveria që shumë e fuqishme në një intervistë paraprake. Na nuk i shohim ata mbështetës tjerë përpos deputetëve të PDK-s, nismës edhe takës aktualisht. Nuk i shohim deputet tjerë që janë mbështetës t'juj. Që unë komunikoj me gjitha partitë politike në parlament, të gjithë kanë qenë vërtet korrekt në kohën e disa proceseve, të gjithë më kanë thonë që ti mbaja drejtimin, ne nuk do të goditim pas shpine nëse mbronë Kosovën. Në disa më kanë thonë që, edhe konkret, nëse ti mbanë këtë drejtim, e mbronë drejtën e Kosovës, interesin e Kosovës, nuk të shëpesh, e pa mu bindem që është ashtu, se kanë pas do mundësi me i fa, ke votat tona deri ku të shkojmë zgjedhje. Po mendon kanë thonë deputetë e opozitës. Po. Tash ka një iniciativë ose një qendrim të LDK-s për rrëzimin e kësaj qeverisë dhe shkurjen në zgjedhjet parakoshme dhe një mbështetje që po jep në fakt sot që e ka dhënë edhe Albin Kurti, shefi i vetëvendosjes. Diqysh, në zgjedhje më na qenë ose Kader Vesheli, kryetari i partisë më të madhe në koalicion, më edhe unë, edhe dërheqe, këvo më tek, edhe mundet në i kra opozitar, eventual, duhet mu bo me dikon të pushtetit. Aktualisht, përdejsa këta që janë në pushtet, se kanë këtë vullnet për zgjedhje, këto tjerat nuk qëndrojnë. Jënë ma shumë kalkulim ditor për me thonë që ekzistojnë politikisht. Pra, qeveria nuk i ka gjatë një deputet, po as opozita po thoni që nuk i ka. Nuk mund mbledhen gjatë një deputet për ta rëzuar këtë qeveri. Ja. Listën sërbe po. Ja, nëse bashkohet lista sërbska me... Edhe GDP-ja. Se di, ata që i kanë jetë me mërzu, puna marri koftë. Do në vërtet bojnë mirë, sa ma shpejt. Unë e kom jetë me që mandatin 4 vjetë. Do në që lajli për ta, urnani. A i një bindur se do të aqonin fakt mandatin dhe në fakt? Pa që po du me që 4 vjetë. S'po menoj hiç sa zgat, po punoj çdo ditë. Amo 4 vjetë po du me që mandatin. A shini serios këtë idenë emocionit, pro, zoti Kryeminist? A ka seriozisht dhe këja që po dënë me që venin në zgjedhje apo jo? Nuk e di, nështë e kanë serios. Kanë drejt, nëse ata është pikpone. Natyrisht që kanë drejt nëse dojnë me bo, po thome a shini serios se në një deklarim më herën duket e keni thonë që në qoftë se ata kanë seriozisht, ja japi edhe vëllat e mia. Po jo bre, e shoh që s'është ashtu. Që ne di që ka gjenin LDK, i kanë dhe probleme të natyra tjera, pas po du me qenë ato. Nuk i kanë situatat që ka po thojnë. Ata po dhe me majtë kondicionin me votus të vetë, me gjenin zedhore, kuptaj. A ki ministra me aktakuz? Me një aktakuz të folën media po. Besim Beqaj? Po jo zyrtare të marrë. Nëse bëhet zyrtare, do ta... Fakti ka konfirmu dhe aj që është krita këtë akuzë. A do të bisedoni me partnerin që me liru detyrën, zoti Beqaj? Shiqeni, tani, si pas një logjike, nëse ka akt akuzë konfirmohet, a zyrtarizohet, a se s'po din çfarë etapë është. Po pritet mu konfirmu javën ardhshme. Po, atëherë ishte është një reflektim, besoj. Pra nuk pelqeni ose nuk preferoni me pas ministra me akt akuzë, edhe do të insistoni që qeveria të mos ketë ministra me akt akuzë? Është problem me vazhdu me një akt akuzë të konfirmu, me zyrtarizu, është problem. Cilat janë raportet me partnerin, me zotin Veseli, zoti Haradinaj? Komunikojmë shumë korrekt, në çdo temë, mund me thonë që është korrekt shumë, në fund. Vërtet është korrekt, është në i hafun, nuk kemi as i tabu, të në temat i flasim. Po kush është shefi PDK si pas ju? Kader Veseli apo Hashim Thaçi? Me kënd duhet bisedohet për PDK-n? Apo duhet me dy? Ja, për PDK-n Kadria është, për partinë ai vendos, ai ka kompetencat e Që ka lutë me një drejk në rënë? U folën media që ka pos përplasjen mes Veselit edhe presidentit. Ka qenë edhe presidenti edhe zërës kryeminist i Limoj edhe tjerë. Nuk është marrë me shpjegu që tha që është themelues i PDK-s. Themelues të ka një autoritet, për shembull presidenti Rugova i smutë ka pas autoritet mbi LDK. Unë jam themelues i akra që kam një autoritet. Berisha Alafa e ma një autoritet mbi PD-n. Nanën qosë atje dhe e manë, një farë autoritetit i kënë. Nuk për vend dyshim që se ka një autoritet, një influenca, një fuqi politike, zotë i dhaqe. Mirë po për punë me PDK-n, na komunikojmë me zotin Veseli, e çdo gjë funksionon. A ka pas përplasje? A merë ata vesh ndërvitja, ose dhjona, ose a bisedojnë ata për tema caktume. Qysh ke drejka në fakt, në rënë? Drejka ku ishte edhe presidenti, a ka pas tensione në fakt? Pas ti përbeshës se unë jam ashtu të ndërë si kom përcija në vazhdim si marrëdhëniet që komunikojnë tha që Veseli ndërvete. Po
A ditë ka qenë pak situata ma e rëndë se ndodhi kjo gëlenistat që u qëjten. Ndonë ato, këtë ato deklarimet që çakordume fa ka shumë që kemë pas këtë një vinë në fillim. Dikur ma vonë në mërim tonë një qëndrim se në fillim kemë pas tonë qëndrime për pikpamjeve të veta. Ka qenë pak situata e rëndë. S'ka qenë pro aq e këndshme ajo drejt. Po jo diçka negative, po si që ka pas do shpërputje veçaj. Ka spekulimin fakt që eventualisht, ose ju në fakt i keni bo ofertë këtu në dërheqërve të vetëvendosjes për mju bashku qeverisë tuaj. A ka diçka të vërtet? Unë kom pas një bisedë mirë edhe me Albinin para do dite, kem bisedu me te. Edhe i kom thënë Albinit që pa marrë farësi se unë jam pushtet sot, nga mënyra se ti më gjykon mu, një komunikim strategjik është i nevojshëm. Për shembull, rreth dialogut. Ti mundesh me gjujtë gurë prapë, po nëse vendimet e këqija të vinë për Kosovën, na po i vujmë. Të ekziston një farë komunikimi strategjik në nivelit caktuar. Nuk pilojmë to që e dim ku spajtojmë. Kush është i poshtër, kush është ky, kush është ai, kush është qeveritari, kush është ky, kush. Këtë pilojmë ato. A ka diçka që ti kishe pas dëshirë me ndihmu vendin tonë qytetar? Në qëtë konstelacion ai së në ndro faktin që unë jam, ekzistoj, që tjetër ekziston, asë së në ndroj faktin që ekziston VV-ja, LDK-ja, ky tonë. Edhe kom bisedu me te, nuk është se kemi në i dakordim të madhë, po e kom qelë një vit komunikimi strategjik. Mendoj që është një kohë ndishme për Kosovën, jam interesu, kom bisedu për një komunikim strategjik. Kur, atë që ishte në Suez, ajo konferenca? Jo, me Albinin kom bisedu edhe para demarkacionit. Jeni taku tet a tet? Po, shkuta në zyre, një takim korrekt, kemi bisedu me te, ka pas edhe një kolega, edhe me pas një bisedë shumë korrekte. Po, ju nuk po e lëshani Albinin, po vazhdoni me majt në komunikim. Po, s'mojnë me majt, ata nëse s'duan ai, ose ai s'mojnë ma në mu nëse s'duan. Po, unë mendoj që është një farë periudhë ndishme, edhe është mirë një komunikim strategjik. Jo ndoj interesa strategjike ti veni që aje i majt, aje i djata, s'po di çka dush ti ki me konë, po që kanë efekt direkt në jetën e këtij vendi nëse s'ndodhin mirë. A keni diskutuar për asociacion me Albinin? Kemi bisedu për plot tema. Apo kalon asociacioni, zotë Haradinaj? A do të ketë negocim prap, apo vendimi gjykatës kushtetuese? Këtena me një të asociacion, nëse ma lenë, fasi takim shumë mirë edhe me kolegët e grupit deputetët pavarë, se enda ta që dhanë një definicion. Me kush është kryetar aty? Përveç, unë bisedoj me gjithë ma ta, i nja, shumë miqën e tyne për i përpara, komunikoj shumë mirë me kryetarin e Prishtinës, Kryeqytetit Shpendin, me Visarin, Isruës, edhe fash ish ma mirë. Shpendi. Edhe, në falë, edhe bisedoj me gjithë, kem pas një bisedë ma shumë strategjike, pra qysh me kalu Kosovën një periudhë tillë, mos e mbet pen ky vend. Na nuk kem fol fort për qeveri. Çka i bjen që kjo strategji? I bjen qysh me gjetë ai përkrahet ndërsjell për tema, po për shembull pse dialogu me qenë veç punë jam. Unë çka të vendosi unë te aset ti mëtëm mos anaj. Po badjava. Po ti kimë e vujt. Po. Pse mos me qenë punë këtë neve? Po. Pra ju po lëboni për një ekip të unitetit. Jo bre, nuk është ekip të unitetit. Nëse anë ç'do të jalojmë, po nuk po me ekip të unitetit. Po për shembull, po gjithë në anije bashkë. Jo. Në anije mundesh me qenë, po mos ti mëson çka s'beson. Okej. Unë edhe Albinit i kam edhe Visajt i kam edhe gjithë kujt. Unë që ty, në ato çka she dakord mos thuj po kur. Po bile e din çau ka ndodhur. E din çish i shpjegu mos anë, ti mos e merr vesh. Po do të përsërit gabimet që i ka bëu Hashim Thaçi në kaluar. Ma kur kush prej neve, pse mos me qenë, nëse në kohë të luftës kanë mujt më ul Ibrahim Rugova, Recep Qosja, Hashim Thaçi, veton Surojës, po di kush kush e konta Baran Kusume ta diet, pse s'mujm na sot në burën kohë të paqes, për do tema nacionale na herë me vona i fal konsultat kujdesme, pirujm, po bim dakord. Në çdo po e vazhdojmë luftën, partijake, politike, pushteti, ajo kjo krejt. Po mos merrem vesh pak për vend çfarë bëhet. A ka disponim për jonës? Po që unë jam interesuar për këtë, nuk di sa, unë mendoj që dhe Albini e ndjen që është moment kritik për vend, Visari e kom pa që e ndjen. Unë mendoj që dhe LDK e din, ti ju keni pa një farë kujdesit LDK-s në të veprime. Nuk e kanë këtë pahia, ta peshohen që një farë kohë e ndishme. LDK-ja në fakt ka qenë konstruktive, me gjithë se ju gogja jashpër keni qenë me të.
Shqo, ashpërsia është diçka që si më mund mu studiu pse, çka është ajo, pse ka ndodhur, ç'është ndodhur. Pse bash për shembull me LDK Sepse jeni më jashtë se jo, sa me shqo ka diçka këtu, duni me kuptu një sen. ata dëgjush matur në fakt. Nëse jo, nuk është për ta. LDK-ja le të ndëmton mu si aleancë, po jo mundësitë e Kosovës. Por unë pse hupi po jena vetë, ja partia jeme, ose më dohë në skandal që me cilin nuk është shumë në rregull, urnë puna marë. Po mos jam, qysh ka logjik, që unë e shumë e kom vujtë ranë. Idenë me zbera raportin policit, leja për Kosovës, që ty nështë të nëzirë diçka për ati raporti. Pse po du të mi zbejë, burra, nuk e kuptoj që kjo më ka pengue. Po veç e pranu zbejën, zoti. E pranu zbejën. A zbejën që u betun në kuvend që si ja u pranën. Ani, Po ngutësh ka pak. Shiqo, dokna që jam qështu një farë tipi katonar që gutna e gabaje, po nuk ka këtë pahiri pëse i bëjtë punë. Mirë, e këtë në shkuat marveshje e demarkacionit o miratu më në fund, hinën bulicet, je i vetëmi në Kosovë, që thotë që kime ndryshu kufinin. Këtë Kosova, këtë ata deputetat aty besojnë që këtë ajo marveshje me presidentin e Mali Zi dhe presidentit thotë që këtë ajo paket u bo, veç me ta ndru menjen ty për demarkacionin. Pro, kërkush se beson përpos jush që kime ndru në kull dhe në qakor vinë. Kalzëna që ka po din ti ma shumë se na, e se këtë ta njerëz që po beson ende që mund është me ndru. Kalzëm, që ka keq për Kosovën me pahiri me ndohë që ajo. Jo, kur që so keq, vish? Ja, bashkë me ty flamurin. Ja, fit. Ate pse duhet me zbej qatë mundësi, vish për ju përsh? Jo, me zbej mundësi të jam. Unë po thëmë se si kim me forcu edhe me zbatun teren, pra me realizu. Së po thëmë zbehe. Si ta shohem, këtu jemi, ka da dalë. Apo i nimoni Gjukanovicit për me fitu zgjedhjet? Menej që është shumë mirë me nimu. Menej që shqiptarët e Mali Zi e kanë një rast ideal me kriju një partner strategjik, e kanë, po me riforcu, me rikëthy, zotin Gjukanovic edhe i bëjt thire ta votojnë. Apo bëhet në esem për përqit punër demarkacion, se pra bëna ik, a ka njës diçka me u bo? Në fakt që kjo është, mundet me prodhu lajmë edhe për Malzi. Pra ju po i bëni thire shqiptarëve ta votojnë diellin kur janë zgjedhjet presidenciale Milo Gjukanovicin. Po. Pse besoni që Gjukanovici është zgjidhje e duhur në fakt atje? Për shqiptarët atje. Se kom për kufi, e kom veç për orientime Euroatlantik. Mali Zi, Euroatlantik, është interes që shqiptarëve, besoj këtë shqiptarët e di. Edhe diçka për demarkacionin. Para se të kalonte, në demarkacionin fakt ka pas disa tahkime të jush me zotin Veseli dhe zotin Abdullah Hoti edhe dikën tjetër për LDK-s. Është folë për një tahkim të ndosëm, tensionum fakt mes jush edhe zotit Hoti. Ka diçka të vërteta janë vetëm këto që... Jo, në fakt të tensionu kryeministri. Po, Nikoni, unë e kom bët... S'po di që është tensionohet Hoti. Qëshe, e sha, unë e s'kom bët... Kur tensionohen paketim të mirë PR për ligjin. Por kine parashysh ashtet qërë vërteta është ligji që ka pas mu votu, cilin e ka të rek, qeveria ma hershme. Për përmeni jam në ashkë njësar kuj edhe i punov shneta, s'po du me i... Vjetë e gjyse ke përmeni. Po, tash për shka gjene shëndetësore s'du kur me ndërgoj, as për keq, as për kujgjo. Po, ki e parashysh ka është, qaj legjë atëhere, ka pas vetëm një dokument. Ai dokument ka qenë marrëveshja e gushtit 2005, që kjo është e vërteta e Kosovës. Qa ka ndodhë? Prej atëhere, deri sot, Parlamentit Kosovës, ju ka mushmenja me votue një legjë që ka qatë marrëveshjen dhe e ka një rafort të shtetit, Komisionit Shtetror, që ka gjetura të kundërta me qëtë marrëveshjen, edhe për funi, si që një farë bazë juridika, ligjora, diçka, edhe për funi, që ka më dukon edhe fërli, një marrëveshje të presidentit thotë korrigjim. Pse duhet mi zbeqë, u mu që kjo më dhemë keve, s'pu isha me këtu, që ka në pytjeve dhe lesas, së pun votash monë, nësë është për vota, jenë shku votat, zjedhjen, kry, ato këto, pse sot duhet me zbe pozicion e Kosovës mundësin me korrigju, veç ka që ne kësha problem. Apo në liberalizohen vizat tash? Po. Në odet jënë po moti? Po. Këto me në odet dhe këmi Po, jenë kaluë 2 herë në odet asaf. A keni ndonjë sinjal në fakt që një mend tash nuk kanë menacit ndonjë kriter tjetër, po demarkacioni u kry edhe vizat? Jo, liberalizimi ka ndohë atë dhe që votu demarkacioni, ta dini ta. Edhe nuk e thëmë përshka... Nashën apo njerë Ministria e Integrimit dhe Kapacitetit dhe Shamponia, apo para 3 vjetë. Alone për ambasada jemi të pritë. Po, ndryshë është gjendje tash.
kurzit e Haradinaj, a do t'jetë këtë vit? Na me 16 muaj prill e marrim një raport për vendin që quhet. Atëherë quhet raporti progresit më jetë, raport për vendin. Një javë më vonë kemi një vizitë të zyrtarëve të nalë në tema të rend dhe të ligjit. Dikun presh para fillimit të majt me bisedu ma konkret. Me pas lëvizjen këtë Me bisedu ma konkret, po nuk ndohë me e lëvizjen, atëherë është një proces që gjatë 2-3 muaj. Kur mund ndodh? Për shkak se Optimalisht, verzioni optimist. Si që 3 muaj ka thonë është mrekullia e Zotit, 6 mesataja non maksimumi, do mund na shkon deri në fund vitit, mund na vjen vjesht. diasporës ju shkojnë për vitrinë atje. Ani pse jo. Jo, jemi afër, nuk po e bëj, siç nuk është merite e kësaj qeverie, tash ton po thonë që ti do të jesh kryeministri, kohë të cilët janë liberalizuar vizat, unë po them jo. Ushtria kurzit e Haradinaj. Edhe ajo nuk o larg. Fatkeqësisht për ata që kanë menuar që zbohet, nuk o larg. me ndryshime kushtetuese apo me ligj Mundo për FSK. mundo ato që kërkojke vetvendosja me ligj. Me ligj. Apo i Pra, jo, përcjellën vetëm pak vera. Okej. Pra, verzioni që bo formimi i ushtrisë me kushtetut ka ra përfundimisht. Ende jo, krejt, nëse ka marrëveshje obliguese ligjore për njohje reciproke përpara, atëherë ushtria mundet me u vetë kuptua dhe mu i votojnë edhe shërt. Me çfarë koste mundet marrë që ka marrëveshja ligjore për një reciprokë? Është Edhe është pranueshme në fakt për partnerët. Jo, Për partnerët ndërkombëtar. është tema e madhe që kjo që po dojmë hynë ta. Po që kjo është më Nëse madhe. bën veç 2 minuta për asociacionin veti Verati. Po. Në Të lidhet asociacioni. Me një po kthehema ti edhe të kjo që e fole. 2015 Kosova edhe në 16 realisht, 2016 më konkretisht, ka ndodhur një ridakordim për asociacionin. Qysh? O bo marrëveshja 2013, o bo 2015, ka ndodhur gjykata kushtetuese, në fund o ndërtu një implementing team. Që implementing team në Kosovë përbëhet nga 4 qytetarë të Kosovës po Serb. Këta e përgatisin statutin e asociacionit, edhe çdo një muaj shkojnë e raportojnë në Bruxelles. Çdo 4 Serb të Kosovës e shkruajnë, shkojnë e raportojnë çdo një muaj në Bruxellit. Kush është Bruxelli? Është ekipi i Kosovës në javënia me vet, është pjesa e gjuricit me vetë, edhe janë beja amerikante. Që kjo është e vërteta e ngjarjes. Tani, ekziston edhe një ekip tjetër, ajo quhet ajo ke menaxhment që ka fara, kjo ke implementin se 2, e cila ja përzin ka pak duart kësaj të parës. Por, çka është me rëndësi ta din Kosova? Çka do që të shkruhet? Qeveria e ka për obligim me e qunë gjykatë kushtetuese. A e kuptani? Pra, rreziku që me ndohë diçka jashtë ta kushtetuese të zhvenit, është vetëm nëse i lojnë met gjykatësit e gjykatës kushtetuese. Ata që mujnë me i bo dam Kosovës sot, nuk janë politikanë. Vetëm që e kanë dorë nesër, mos me leju me shku Kosova gabim, është gjykatësit e gjykatës kushtetuese dhe integritetit tyre profesional. Për shkak se procedura e parashef, që çka do për shembull me marr Albini me shkru, prapë të shkruaj gjykatë kushtetuese. Me shkru Ramushi në gjykatë kushtetuese, me shkru Dari Bojeftiqi në gjykatë kushtetuese. Kushdo që shkruaj, s'ka lidhje kush i Kosovës ka me shkru, përfundon në gjykatë kushtetuese. Gjykatësit kanë me thonë po ose jo. Po që kjo është realiteti i asociacionit. Bazuar këtë, Kosova besoj se gjykata kushtetuese edhe herën e parë kanë bërë qëndrim shumë parimor në këtë temë, nuk e ka në një rrezik. Pra, e shihni që është gjendja. Por unë s'muj me shtin fuqi asociacionin, pa e qunë gjykatë kushtetuese, a e kuptoni? Kjo është, jo se unë e kam shpik ta, kjo është merit edhe qeverisë A përpashme. mund përmbyllët para verës kjo çështja e asociacionit? Ja, Jo. ja. Çështja e ushtrisë, ta që do të bëhet me ligj sipas gjitha gjasave. Atëherë kur presidenti pa të marrë një iniciativë, në fakt për ndryshimin e ligjit për FSK-n, pa të ndodhë një reagim i fortë prej shteteve të Kuintit që insistojshin që të bëhet me ndryshime kushtetuese. Në momentin kur partnerët e Kosovës, këtë është Amerika që i prinë e NATO-s, edhe NATO e shohin që i vetë një argument që s'po bëhet ushtria është pozicion politik i Beogradit, mos me leju shef të Kosovës me votu, ndryshon pak. Kjo gati sa kuptu që është, me deklarimet e zotit Miqas që i bani në Beograd,
Besoj e keni pa çka I tha, midis Beogradit, I kishte shumë qarta. Dvim të çështja Për ushtrin. Po. Pra, kjo tash është çështje ta quajmë e kalkulimeve kohore, mund bëhet në këtë verë, mund bëhet në vesh, por nuk ka larg. E kam një pyetje zoti Haradinaj, para se të kalojmë te çështja e fundit. Mediat perëndimore vazhdimisht po raportojnë qysh BE dhe Amerikë, SBA po nshojnë pe Rusia po fiton territor edhe Turqia. A keni diskutuar ndonjëherë me partnerët apo I diskutoni çdo çështje që nëse ju largoheni këtu vendi junë po bjen në ndikimin e tjerëve? A ka shqetësime tilla? Unë kam se ju keni lexuar ato pozicionet e mia kur isha në Bruksel herën e parë që I kërkova besh një çështje të re ndaj Ballkanit perëndimor, ndaj neve. Jo, edhe aty në një energji të re. Në atë kohë kritikua, edhe sot kritikona, edhe kom pas në kush ka thonë o qmene, po do më na frish me këta me ata. Çka në kupton kjo kritik? Unë mendoj që BE-ja edhe bota sot është shumë në zone. Amerikanë janë shumë në zonën, në përbot çka s'po ndodh. E vetë një mënyrë në shtin rend ditë është me ditë me ja thonë, me ditë me e kërku, nuk bën pa e kërku. Besoj shumë që e kanë kuptuar që është një farë urgjencë kohore, bile e kumë dëgju për I zyrtarëve shumë të nalë, talatëve tonë të I thonë, e kemi pranu si urgjente për mbylljen e kësaj çështje mbetur hapur Kosovë-Serbi. Pra kemi pranu si urgjente, jo mo si diçka që qëllim tonin, po si urgjencë mbylljen e kësaj çështje. Me këtë mendoj që jemi në atë finalen që u tha edhe një ditë një truez trashitit, Rushiti. Jemi në finale. Okej, e fundit, pashmangshëm tribunali special. New York Times ka shkruar në fakt që këta akuzat e para mund ndodhin shumë shpejt. Si kryeministri I vendit, a keni informacione në fakt për këto se çfarë ka ndodhur, a mund kemi në fakt lëvizje për tribunalit këta akuzat para e cilat qartësisht nuk është që kanë mëna ndihmu shumë stabilitet të vendit këtu. Ku? Une po më ndihmojnë për djetë se pe tutve ty në këtë akuzat, shqyqyrë s'po. S'ditë dhe po tutni ma shumë, a teja presidenti thoqi? Aty tonë ka pak edhe, ka pak nështë. Po nuk përreflektohet, ma shumë përreflektohet anena me... Ja, shqyqa qëre, ja tut, po tash respekt edhin. Të pak kanë Po, A mund ndodh, a keni informacione në fakt? Ja, edhe qysh, unë menej që kjo temë është tërgjatë që shumë, u bo që është diskutim për ta, që mos po dim që ka me thonë të ndajten. A presni që do të ketë në prill këta akuza? Se soon në anglisht që u shëtha New York Timesi, tha soon do të ketë shpejt, pra kjo shpejt nuk është çështje muajve, do të jetë çështje javësh. Edhe njerë po thojmë nuk është kjo disponimi këtij paneli, pra Çështje javësh që sa vjet, po. Po, nuk është disponimi ju një zoti Haradinaj më ndodh një gjë tillë. Shumë vëdani me na ek neve politikanë dhe të fushë. Na ju kishim pas që ju hek ndryshe, jo në tribunal. Okej, atër po ta kujtoj. Okej. Kosova nuk është palë hiç me këtë gjykat. Është absurd I jashtëzakonshëm, do është e themeluar me ligjet të Kosovës. Kosova ndoshta më pak të den çka ndodh kësaj gjykatës në këtë gjykatë. Unë s'kam asnjë informatë zyrtare, tash në niveli çka ka ndodhur. Donë as kur ka dhënë drejtë kryeprokurori, unë jam informuar zyrtarisht. Tash me dhënë drejtë kryeprokurori janë, Sa dashta mirë. Lumejë ali kush bëhet te. Po. Atje ne kush na ka bërë dert, as nuk dim pse ka ndërheqë, as nuk kem panel, as të rekrutimit aty në vështirë, as nuk dim çka ndodh. Domthon Kosova është këtë çështje jashtë kësaj gjykate. Ajo që muj me thonë është si shtet, po e quj kështu, qytetarëve tonë, aty ne kemi marrë obligime ligjore, me siguru mbrojtje, kush do qofshin ta. Edhe si kryetar qeverie, do t'i merrsha përgjegjësitë, nëse janë pa nëse s'm thirr mu, nuk do ta korrigjja Kosovën, me kërkon që shkon atje, do t'isha I respektueshëm ndaj obligimeve që ka marrë vendi. A keni diçka më shtu, apo përmbyllë, zoti kryeministër, faleminderit që keni qenë në të shtatë. Faleminderit shumë. Vetë faleminderit. Shikues nderuar, keni qenë për 1 orë e pak minuta me kryeministrin e Kosovës, zotin Ramush Haradinaj. Shihemi nesër mbrëmë, natën e mirë.